Partia Demokratike zhvilloi takim konsultativ me strukturat dhe grupet e interesit në Elbasan për të diskutuar në lidhje me rishikimin e reformës administrative dhe territoriale. Nën kryetari i PD-s Oert Bylykbashi u shpreh se reforma e re duhet të bëhet me qëllim që pushteti lokal të shërbejë qytetarëve, si dhe të jetë eficiente nga pikpamja ekonomike. Por Partia Demokratike ne kemi marrë vendimin që do të bëjmë çmos që këtë reformë ta fusim në hullin e asaj që duhet jetë një reformë territoriale. Një reformë e cila i përgjigjet interesit qytetarëve, komuniteteve, pavarësisht që është një reformë me një rëndësi thelbësore politike. Por mbi të gjitha është interesi i qytetarëve. Nën kryetari tjetër i Selizë Blu Luciano Boçi theksoi se ndarja administrative e vitit 2015 ishte politike, e përpasoi solli korrupsion dhe mungesë shërbimesh për qytetarët. Ndarja që u votua në atë kohë ishte një ndarje krejtësisht politike e njësive administrative, ndarje që ka dhënë ato rezultate negative që gjithë qytetarët i vuajnë sot, sidomos në pjesën e komunave, ku spikasin ndër tjera jo vetëm korrupsioni, jo vetëm punësimet fiktive, por në radhë parë mungesa e shërbimit ndaj qytetarit. Ish kryebashkiaku dhe ish deputeti i PD-s në Elbasan Ardian Turku tregoi se për këtë qark do të propozohet shtimi numrit të bashkive, nga 7 që janë aktualisht të bëhen 9 ose 10 bashki. Bashkia e Elbasanit ka probleme që duhen parë, më shumë dhe bashkia e Gramshit krahasuar me njësitë e tjera vendore. Mendohet që Elbasani mund të shkojë në një opsion nga 9 deri 12, 13, 14 bashki të propozuara deri tashmë. Mbetet për të diskutuar, për të dëgjuar mendimin e qytetarëve dhe komuniteteve të ndryshme. Të pranishëm në takimin konsultativ ishin edhe sekretari për çështjet ligjore Ivi Kaso, ai për pushtetin lokal Ylli Aslani dhe personalitetet e tjera të kësaj partie, të cilët dhanë mendime dhe morën propozime në lidhje me ristrukturimin territorial të vendit.